Në këtë fazë që kam arritur, nuk jam rëra që keni parë në përputhen, ajo dihet, dhe jam krenare kjo që jam, por më bën më shumë krenare që kam një mashkull si Vedati në krah, dhe për këtë ja ka vlerësuar lëvizja ime nga Amerika. Qaje? Në një qik, ka të... Në një qik, jeti unë vdes të qaj pak. Pra ndaj të pyëta. Pak, kam qar, kam qar. Ka patur lodz, po. Dhe qa bëndë Vedati në ato raste? Vedati, në fakt, është tip që t'jetë romantik, duhet janë zjerë është pak. Dhe në raste kur unë kam qenë, do them, në vështirësit e mija, një gjithë që kemi shumë të rëndësishme ka që komunikimi janë. Ka folur ai, kam folur unë, më kam mbështetur në maksimum, dhe për qafimet e tia, i adhuroj shumë, sa do më bëjnë të ndihem rahat në një vend të panjohur që jam. Dhe e thash, është vështirë kur ti jep fokusin e çdo gjë në jetën tënde për një person. Vedati është një djalë i mrekullueshëm, unë e kam thënë edhe gjatë kohës përputhen dhe kur e kam pasur këtu, por krijoi atë përshtypjen e burrit shqiptar, fanatik. Pa. Është në të vërtet në jetën reale e tillë apo ishte një çik një personazh që aty i pëlqeu ta krijonte? Pak nga të dyja, ka seriozitetin e mashkullit, ka seriozitetin e fjalës, por në të vërtet është një big teddy bear. Është si një arush i madh dhe po them që jam bërë unë aftë që e nxjerr atë anën e tij sepse në të vërtet është një zemër e madhe që ka ai dhe ma shfaq atë dashurinë apo humorin që ka. Domethënë mua më shtohet dita jeta me ditën me Vedatin se vetëm më bën të qesh në shumë raste. Keni menduar ju për krijimin e një familje? Në fakt po, prandaj dhe është një arsye pse nuk kemi dalë akoma ende bashkë në intervista sepse ai kërkon një familje me mua dhe familja është gjëja më e shtrenjtë që ti mund të kesh sot. Dhe po e përsëris që duam të jemi privat, ai po e ruan këtë gjë si gjën një nga gjët më të shtrenjta që ka në jetë përveç shumë gjërave të tjera. Dhe që të krijosh familje të arrish këtë fazë, ne po mbajmë pak atë distancën tonë dhe un jam shumë falenderoj se sot që jam me ty sepse e ndjej vetë rahat që të jem këtu dhe e ndjej që nuk më paragjykon, e kupton? Je një person që dhe më ka suportuar dhe me lotet mia dhe me të gjitha zemrat që më janë shtyrë mua 100 herë. Por e vlerësoj shumë që jam sot këtu dhe është diçka që të krijosh familje, mua më mbushën sytë me lotë kërë e mendoj se vi nga një familje e vogël dhe është ku ka më mirë se ti është në një ditë. Është një ndër e jotja, që të kesh një familje të shëndetshme. Të shëndetshme, po. Po marrdhënien me vajzën e Vedatit, si e ke? E kam shumë mirë, i thash vetes që në fillim kërë më ka prezentuar që kur Vedati është i rëndësishëm për mua dhe ka vajzën që është gjëja më e shtrenjtë që ka. Nuk e konceptoj më ndryshe se sa unë t'i jap asaj dashuri dhe personit që dua. Kur ai e do atë vajzën, unë nuk kam mënyrë tjetër se si të shfaqem që mos e dua. E kupton? Dhe është një mrekulli, është një shtesë tepër në jetën time, por është një diçka shumë e bukur që po e pranoj.